Po unë e kam një pyetje për ty. Kam një, ose e ki porosit një kerr shumë të shtrejt, ose të ka ardhë kerri shumë i shtrejt. Çka, çfarë knaqësie të sjell? Jo, nëse e porositi, e porositi vetë. Po. Po, në mirë, po s'i fotografoj kerret, as s'i bëj publike, as kur pres. Po, a pesha unë e kom marrë vesh? Po, Çfarë vlere ka ai kerr? Jo, jo, s'flasëm për vlerë. Sikur të ishi shkru drejt, që është do të me shkru, kisha me thonë. Po. Po, s'muj. Edhe nëse marrë në kerr e marrë me kredi. Çfarë çfarë kerri është? Se, po, unë i kam marrë S-klasën, Mercedes. Po. Po. Okej. Qaq. Me siguri mjafton se une A realisht dëgjova që thash me kredi e marrë. Me kredi. Po, po, me kredi, pa tjetër. A i sigur që me kredi? Me kredi, se si jap ato pare dhe s'muj mi dhonë, ma mirë pa ujë ka dalë dalë. Okej. Kur o Ko me kredit hulumtu. Kosova, Ko me hulumtu. Po. Me këqyra ki marrë kerrin me kredi. Po, pa tjetër me kredi e marrë. Ma mundëson një shok imi atje në Gjermani. Atëre pse po merr Nëse e kredi për me ble një kerr? So ma mirë, që më vje parët më pak. Se s'pe merr një ma të thjeshtë Edhe që nuk muj shi me edhe shit, pastaj e maj 5 vjetë, s'ki drejt me shit. Është gjynah me i dhonë ato para, për njëherë.